Qështu isha. E tani jo vjen, thot, jo po ma lun, jo viktimën, jo këni anej. E, jo, s'moj. Se merr vesh, ti prapë se merr vesh që thot. E që kjo është që po them, se këtë muhabeti nisi të fillimi që thash, a bëden, bona ma i dhest. Unë që tash të kesh edhe ja po menimin tem. Pse? Për të vetëm fakt se mu kur të më pysin prime, mos m'ju duk, kur kujna, mos m'ju ardhë risi çka unë po menoj. Fiks, po dhe, a, ti që jo, shtu? Ja, rani jam, njerë ta kom thonë fytyrë, Tash te Tash po ta ripërsëris në sy krejtve. Si në rastin e këtyre dyve që kanë këto që ulan tavolinë. Edhe në që erdhan tavolinë, a keti ajo? Një s'po di. Toni që ke me bijën. Po. Që thash, a dënë me vazhdu që sa në fake halo tash, a që dënë me bo. Okej. Pse po do këtë fake e kanë? Po. Nëse pe anës bijës, a petëm do këtë pak maral, Toni ka komplet fake. Toni dënë me shfrytzu për me mujt me najt ma gatë. Pse po thu s'ka kapacitet me najt Toni pa Jo, ai kapacitet ka, po e ka zgjedh për shembull një pe lojave me konë që kjo. Mu Toni më doket lojtar i fortë dhe djalosh plus mi ka premtu dy albume me ka 25 kongë full free. E okej, ti po që ki interesa personale tash. Po tash ti njeri për interesa kom ardhi bro. Po qëre tash ti? Fund Me kap sponzora. Si loja jote, si loja këti, si loja ati, si loja ati, këtë në rregull është, por në momentin që e vërejnë një sen duhesh me e thonë. Me reagu, e zot po këto të ka shtim. Ha? Akull është tani. Akull. Po jo, s'kom pi cigare që sa po dalë për dhezin. Unë do me shku në banjo, s'di qysh do me shku. S'po di as ku i lash, vlla. As u si ku marrë hiç. Goja. Drejti sup kur. Goja, goja, goja se edhe cigaret. Cigaret. Si marrë tu pija të kallzova? Jo, në po mu cigaret po ma bojnë.